Në vijimësi të vitit 2022, edhe ky vit do të pasohet me shtim të turistëve gjatë sezonit veror dhe jo vetëm, por cilët janë arsyet që parashikimet anojnë pozitivisht. Së pari, pas pandemia, presioni i madh i pandemisë dhe hapja menjëhershme, natyrshëm që do të cilët e rritje, por përveç kësaj, Shqipëria kishte edhe një faktor të dytë, të veçantë, me hapjen dhe lirimin më të madh të aeroportit të rinasit, kanë filluar kompani low cost. Dhe nëse në 2019 të gjitha kompanit bashkë fluturonin nga rreth 28-29 qytete të ndryshme drejt Shqipërisë, me vendosjen e kompanive low cost, tani vetëm një për shembull ka sjell rreth 60 qytete. Ndërkaq, duke përjashtuar vendet e rajonit dhe vendet që kanë emigracion shqiptar, Vathi liston shtetet që do të kryesojnë duke sjellë turistë real këtë vit. Duke u nisur dhe duke numëruar vetëm ato vende që sjellin turist real, le t'i quajmë, mund të numërojmë polakët, do të vazhdojmë me spanjoll, edhe gjerman, duke përveç shqiptarëve që banojnë atje, do ketë holandez, do ketë francez, do ketë anglez, këtë vit do ketë edhe portugez me fluturime charter, natyrshëm do vazhdoj edhe fluksi i turizmëve nga Arabia Saudite, apo vendet e tjera të gjirit, nga Emiratet e Bashkuara Arabe. Por për herë të parë pas pandemisë, në Shqipëri do të vinë turistë të rinj. Dhe këtë vit do të filloj për herë të parë pas pandemisë edhe fluksi i turistëve nga Azia, nga Kina, Japonia, pasi gjatë vitit kaluar ishin vende që qëndruan të mbyllura,